Kryeministri Kristian Mickoski njofton se një investitor ka shprehur interesim për të investuar në Kodrën e Diellit. Ai tha se si qeveri janë afër marrëveshjes me investitorë të huaj, të cilët pritet ta shndërrojnë Kodrën e Diellit në një nga destinacionet më të kërkuara dimrore në Evropë. Работиме на неколку проекти, работиме со неколку инвеститори. Тоа кое што е важно е дека имаме цел. Mendoj se jemi në rrugë të mirë, të mos them jam i sigurt, bëhet fjalë për investitor shumë serioz. Kemi për qëllim që në afat të shkurtër të sjellim investitorë që do të investojnë, bashkë me shtetin kuptohet, dhe do ta bëjë atë që për të gjithë ne paraqet ëndër dhe qëllim, që Kodra e Diellit të bëhet qendra më e bukur dimërore në këtë pjesë të Evropës, që do të jetojë 365 ditë në vit dhe jo vetëm disa muaj gjatë sezonit dimëror. Kodra e Diellit sipas mundësive që ofron, nëse krahasohet me qendrat më të mira të turizmit dimëror në Alpe, ka për 10 kilometra më shumë mundësi për ndërtim të shtigjeve për skiim. Nga aeroporti ndërkombëtar për 45 minuta ju jeni me këpucë të skive në shtigje. Disa muaj në dimër kemi borë natyrale, deklaroi Mickoski. Mickoski tha se edhe pse ka të interesuar për mega investime në Kodrën e Diellit, megjithatë nuk dha hollësi se për cilët investitor bëhet fjalë. Ai nënvizoi faktin se edhe për këtë investim duhet një plan i hartuar mirë. Mickoski tha se është optimist se investimi do të realizohet dhe se do të ketë sukses në këtë drejtim. Krahas investimeve në objekte hotelerike, ski lifte, parashihet edhe ndërtimi i një teleferiku të ri Tetov Kodra e Diellit. Këto komente Mickoski ka bërë gjatë qëndrimit të tij në mëngjes në Kodrën e Diellit, ku kremtoi festën e Shën Naumit të Ohrit.